Gjithçka rrotulloi rreth 7 karrocave të invalidëve të cilët trajtojnë handicapin e shoqërisë sonë mbi të vërteta trondice. Ky është mesazhi i dramës të regjisorit Qëndrim Riani. Besoj që kemi patur një publik të kultivuar për mendimin tim, besoj që kemi patur një publik shumë serios dhe besoj që kemi patur një publik që di ta shijojë shumë mirë edhe dramën përveç komedisë. Thoja unë një mesazh timin, do të kisha thënë të duam më shumë njëri tjetrin, të duam më shumë ato cilët na kanë bërë kokën dhe të duam më shumë ata cilët na falen ato që ne s'mund t'ja falnim kur atyre. Protagonistët e kësaj drame ishin të kënaqur me publikun e Tetovës dhe mirëpritjen e tyre. Jemi ndjerë shumë të kënaqur, shumë të lumtur dhe publiku i Tetovës na ka pritur jashtëzakonisht mirë. E vurare edhe vjet dhe si vjet në festival, publiku i Tetovës e do teatrin dhe ndjek me ëndje. Ndodhem këtu në Tetovë, ishte para herë që vi në, jo, në Maqedoni kam ardhur shpesh, por në Tetovë. Edhe që hapëm festivalin e teatrove të Tetovës, të më gjepsur nga publiku fantastik dhe shumë i ngrohtë, shumë artdashës. Kjo ishte një nga pikat kryesore që na bënin të ishin të qetë dhe të sigurt për shfaqjen që dhanë. Edhe reagimi i publikut ishte pozitiv. Ishte në nivel dhe ishte krejt ndryshe. Në qoftë se Zamira Kita apo aktorët e tjerë të teatrit të Korçës i kemi parë në format të tjera, tashmë erdhën si diçka ndryshe dhe ishin shumë të mirë dhe potent, dhe sidomos siç thash me lojën e aktorit në këtë rast duke pas edhe shumë lojë fizike, jo vetëm fjalë artistike. Kështu që më tepër mbase kjo është merite e regjisë, e regjisorëve. Festivali do të prezantojë edhe shfaqje tjera të përzgjedhura nga Bajrush Mjaku, por mbyllja do të bëhet me shfaqjen Kuzhinat të regjisorit Ilir Bokshi.